Zonja dhe zotrin, ju përshëndesim abstenimi. Shumica socialiste për të mos e quar në kushtetuese mandatin e deputetes Olta Gjaçka ka sill reagimin e partnerëve ndërkombëtar. Ambasada amerikane dhe delegacioni i BE-s theksojnë se zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese nga parlamenti është çështje thelbësore. Kryetaria e Kuvendit Elisa Spiropali reagoi pas qëndrimeve të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara duke ndarë bindjen se zbatimi i vendimeve të kushtetuese nga parlamenti është një çështje thelbësore, duke vendosur në dispozicion të Komisionit Venecias rastet e përplasjeve ndërvite. Sonja Spiropali theksoi se synon gjetjen e përgjigjeve për të dhënë fund paqartësive të kompetencave mes dy institucioneve. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić vendosi 7 kushte për përparimin e procesit dialogut mes Kosovës dhe Serbis. Mes kërkesave nënvizojnë zgjedhjet e reja në veri të Kosovës, kthimi serbëve në drejtorinë rajonale të policisë për veriun dhe formimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe. Mbroma të gjithëve në temat e tjera të këtij edicioni do të ndiqni. Një grup prej 5 deputetësh nga opozita krijuan një pol të ri të sodiatës. Në pamundësi për të krijuar një grup në kuvend, deputetët thonë se bashkohen nga mbështetja për drejtësinë, partneriteti me ndërkombëtarët dhe listat e hapura. Ish kryeministri Sali Berisha dhe dhëndri i tij Jamar Bërmaltezi tentuan edhe një herë të hiqej masa arrestit shtëpiak, por gjykata e apelit refuzoi sërish kërkesën e tyre. Sondazhet tregojnë se që pas debatit mes Donald Trump dhe Kamala Harris, Demokratia Amerikane ka zgjeruar avantazhin ndaj Republikanit, i cili ka paralajmëruar se nuk do të bëjë një debat të dytë me rivalen e tij. Abstenimi i shumicës socialiste për të mos e quar në kushtetuese mandatin e deputetes Olta Gjaçka ka sjellë dhe reagimin e partnerëve ndërkombëtar. Pikrisht ambasada amerikane dhe delegacioni Bashkimit Evropian theksojnë se zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese nga parlamenti është thelbësor, pasi lidhet me kontrollet dhe balancat institucionale në sistemin demokratik të vendit. Ajo çfarë prodhohet në parlamentin e Shqipërisë nuk mbetet jashtë vëmendjes së partnerëve ndërkombëtar të vendit tonë. I tillë ishte edhe abstenimi shumicës socialiste për të mos taçuar në kushtetuese mandatin e deputetes Olta Gjaçka. Në një reagim pas këtij votimi në parlament, delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë thotë se ka shprehur shqetësimin edhe në raportin e fundit mbi sundimin e ligjit në Shqipëri, lidhur me faktin që disa vendime të gjykatës kushtetuese nuk janë zbatuar nga parlamenti. Na inkurajoi fakti që kryetaria e parlamentit gjatë hapjes së sesionit parlamentar javën e kaluar theksoi si prioritet nevojën që kuvendi të ndjek vendimet e mbetura të gjykatës kushtetuese. Ajo çka ndodhi dje nuk është një hap në drejtimin e duhur. Zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese nga parlamenti është një çështje thelbësore, pasi lidhet me kontrollet dhe balancat institucionale në sistemin demokratik të vendit. Në të njëjtën linjë me Bashkimin Evropian është edhe ambasada amerikane në Tiranë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara ndan shqetësimin e delegacionit të Bashkimit Evropian lidhur me vendimin e parlamentit të Shqipërisë për të shpërfillur një vendim të gjykatës kushtetuese. Siç vërejti kohët e fundit kryetaria e parlamentit, marrja e hapave të nevojshme për vendimet e gjykatës kushtetuese është përgjegjësi qendrore e parlamentit dhe është gjithashtu jetike për ndarjen e pushteteve. Qeveria dhe institucionet duhet të respektojnë rregullat, ligjet, vendimet e gjykatave dhe kushtetutën. Të gjitha të cilat janë aty për të siguruar që sistemi demokratik është i shëndetshëm dhe lulëzon. Gjatë seancës në parlament, opozita dështoi për të dytën herë në tentativën për të çuar mandatin e deputetes socialiste Olta Gjaçka në gjykatën kushtetuese me pretendimin e papajtueshmërisë. Me elektronik. Janë 25 vota pro, 65 vota abstenim dhe 9 kundër. Projekt vendimi nuk miratohet. Procuarës në kushtetuese ishin vetëm 25 deputetë të opozitës. 65 prej deputetëve socialist abstenuan, por bati edhe 9 vota kundra të deputetëve Jurgis Qyrbja, Bledi Quçi, Damian Gjiknuri, Anduel Tahiraj, Paulin Stërkaj, Petro Koçi, Klodiana Spahiu, Shkëlqim Bullari dhe Bujar Çela. Siç socialistët e kishin paralajmëruar në raportin e tyre, ata zgjidhjen e këtij rasti dhe për t'i paraprirë atyre të ngjashmëve në të ardhmen, do ta kërkojnë përmes një opinioni në Komisionin e Venecias.
Kryetaria e Kuvendit Elisa Spiropali ndan dhe ajo bindje në saj se zbatimi vendimeve të gjykatës kushtetuese nga parlamenti është një çështje thelbësore që lidhet me kontrollet dhe balancat institucionale në sistemin demokratik të vendit. Në një reagim në rrjetin social X, kryeparlamentarja sqaron se votimi i dieshëm demonstroi se vendimi i gjykatës kushtetuese të një viti e gjysmë më parë dhe së fundmi ai i korrikut 2024 ka nevojë për qarim. Sa po të marim nga Komisioni Venecias opinionin për katës, do të veprojmë si pas ati opinioni pa humbur asnjë ditë më shumë, shkruan kryetarja e parlamentit. Ashtu si deklaroi një ditë më parë kryetarja e Kuvendit Elisa Spiropali, ju drejtua Komisionit Venecias duke vendosur në dispozicion rastet e përplasjeve ndërvite. Zonja Spiropali thekson se synohet gjetja e përgjigjeve për të dhënë fund paqartësive të kompetencave mes dy institucioneve. Pa kaluar ende 24 orë nga votimi në kuvend, kryeparlamentarja Elisa Spiropali ka nisur kërkesën për opinion mbi mandatin e deputetes Olta Gjashka në Komisionin e Venecias. Opinioni kërkohet në lidhje me raportin midis demokracisë përfaqësuese parlamentare dhe urdhërimeve taksative të gjykatës kushtetuese në kontekstin e rolit të kuvendit në shërtimin e mocioneve për papajtueshmërinë e mandatit të deputetit. Duke qenë se është krijuar një tension në funksionimin e demokracisë përfaqësuese, vlerësoj se është e nevojshme marrja një opinioni nga komisioni juaj i nderuar, duke besuar se ekspertiza juaj do të ndihmonte kuvendin për të respektuar e zbatuar drejt parimet dhe standardet kushtetuese. Në shkresën e saj, kryetaria e kuvendit thekson se paqartësia mbetet se si duhet të veprojë kuvendi kur ka disa vendime të gjykatës kushtetuese për çështje të së njëjtës natyrë që janë në fuqi dhe mbajnë qëndrime antagoniste. Bazuar në parimet e demokracisë parlamentare përfaqësuese, a mund të detyrohen deputetët që të votojnë në një mënyrë të caktuar? Nëse ka përjashtime të tilla, cilat janë ato dhe a ka ndonjë lidhje me rastin e mocioneve për papajtueshmërinë e mandatit të një deputeti? Cili është mekanizmi, nëse ka, për të detyruar deputetët të votojnë në një mënyrë të caktuar, pro, kundër apo abstenim? Po ashtu, kuvendi kërkon një përgjigje nga Komisioni Venecias për standardet për konstatimin e papajtueshmërisë së mandatit të deputetit nga organet legjislative të shteteve të ndryshme. Cili është roli i organit legjislativ lidhur me konstatimin e papajtueshmërisë së mandatit të deputetit në shtete të tjera? Dhe a ka një kontroll gjyqësor ndaj vendimarrjes së tyre? Mbi bazë të cilave standarde do të duhet të interpretohet raporti mes mandatit përfaqësues, jo detyrues që deputetët gëzojnë dhe rolit të tyre si antar të kuvendit, në rastin e shqyrtimit të mocioneve për papajtueshmërinë e mandatit të deputetit. Çështja e mandatit të deputetes Olta Gjashka ka vënë përballë dy nga institucionet më të rëndësishme të vendit. Kuvendi ju drejtua Komisionit të Venecias për të gjetur një rrugë zgjidhje që do të shërbejë edhe për të ardhmen. Në dispozicion të komisionit është vendosur e gjithë korrespondenca e përplasjeve ndërvite mes parlamentit dhe gjykatës kushtetuese, ndaj kërkohen përgjigje për t'i dhënë fund ngërçit dhe paqartësive që lidhen me zbatimin e vendimeve. Në lidhje me vendimin e dieshëm të parlamentit që pengoi dërgimin e çështjes së mandatit të deputetes Olta Gjaçka në kushtetuese, reagoi sot kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha. Edi Rama në komisionin Gjafa urdhëroi parlamentin të bllokojë dërgimin në gjykatë kushtetuese të mandatit të Olta Gjaçkës, de facto asgjësoi gjykatën kushtetuese. Edi Rama dëshmoi se në duart e tij janë sot të përqendruara të gjitha pushtetet. Krijoi komisionin Gjafa për të shumëzuar me zero edhe gjykatën kushtetuese. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić parashtroi 7 kushte për përparimin e procesit dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Ne do të lidhemi tani me gazetaren ton Leonida Bajrami për më shumë informacion. Leonida, cilat janë kushtet e Vučić për përparimin e dialogut me Kosovën?
Ju përshëndes, atëherë siç e thatë edhe ju, presidenti i Serbisë gjatë deklarimit të mbrëmjes së sotme ka paraqitur 7 kushte që sipas tij të vazhdohet tutje me dialogun e kjo ka këto 7 kushte kanë të bëjnë me shpalljen dhe mbajtjen e zgjedhjeve lokale në pjesën veriore të vendit e sipas tij kjo duhet të bëhet nga misioni i OSBE-s e nga mbikëqyrja e Bashkimit Evropian. Tutje Vučić ka kërkuar edhe kthimin e serbëve në policinë e Kosovës, më saktësisht në rajonin në stacionin e policisë rajonale të Veriut, njëkohësisht ka kërkuar edhe kthimin e gjyqtarëve, prokurorëve serb, të cilët u dërhoqën nëntorin e vitit 2022. Po ashtu ka kërkuar edhe tërheqjen e forcave speciale të policisë së Kosovës nga baza dhe pikat e kontrollit që ai i ka quajtur si të ndërtuara jashtë legjshëm në veriun e Kosovës. Ka kërkuar po ashtu edhe tërheqjen e policisë së Kosovës nga institucionet të cilat u mbyllën për shkak të veprimtarive të tyre të jashtëlegjshme në pjesën veriore të vendit, e sipas Vučić ato nga viti 1999 ofronin shërbime vitale publike dhe administrative për qytetarët serb të veriut. Në anën tjetër po ashtu ka kërkuar edhe formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, njëkohësisht edhe zbatimin e menjëhershëm të garancive të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës të 28 dhjetorit të vitit 2022, po ashtu ka kërkuar edhe lirimin e personave që janë arrestuar nga policia e Kosovës, që ai ka quajtur të burgosur politik, e po ashtu së fundmi si kërkesë shtate ka paraqitur kryerjen e pagesave dhe shërbimeve postare me valutën e Serbisë dinarin. Ai po ashtu ka thënë se do të fillojë një mision diplomatik ose fushat diplomatike për plotësimin e këtyre kërkesave që i ka paraqitur si parakusht për vazhdimin tutje të dialogut. Në anën tjetër, në një dokument ku janë paraqitur këto kërkesa e që ju është dhënë gazetarëve që ishin të praneshëm në konferencën e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, thuhet po ashtu që kuvendi i Serbisë do të miratojë një leç brenda 45 ditësh për të shpallur, siç e quajnë ata, krahinën autonome të Kosovës si zonë të mbrojtjes së veçantë sociale, duke garantuar të drejtën për mbështetje financiare për të papunët e veriut. Në këtë rast është bërë e ditur që edhe në Rudnicë dhe Ribar, zona këto afër kufirit me Kosovën, do të hapen në zyra ku serbët e veriut do të mund të kenë çasje në shërbimet e mbrojtjes sociale. Para këti deklarimit të presidentit të Serbisë dhe paraqitjes së 7 kërkesave të tij, ka reaguar edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, që ka thënë se presidenti i Serbisë, në këtë rast edhe Serbia, vetë si shtet në vend që të kërkoj falje për krimet dhe të pranoj këto krime pajmohuar ato që ka kryer gjatë vitit 1998-99 gjatë luftës pranë në Kosovë dhe të tregoj për varrezat masive po ashtu dhe çështjet e tjera që kanë të bëjnë me luftën e fundit në Kosovë. Sipas Kurtit, presidenti i Serbisë zgjedh që në bashkëpunim me Rusinë dhe Kinën të bëj presion e të kërcënoj në vazhdimësi Kosovën. Tash duhet të presim në vazhdimësi se çka do të nisin dhe kur do të implementohen e si do tjetë sjellja e presidentit të Serbisë karshi dialogut, e po ashtu edhe ndërkombëtarët si do e presin një gjë të tillë. Grupi parlamentar i Partisë Socialiste umblodh këtë të premte në Elbasan, ndërsa për kryeministrin Edi Rama ishte përgatitur dhe një poster i madh nga socialistët e qytetit. Ky është posteri gjigant që ka pritur socialistët në Elbasan në mbledhjen e grupit parlamentar. Në të duket kryeministri Edi Rama, i cili mban në duar agjendën e Bashkimit Evropian, i rrethuar nga qendë që lehin. Në mbishkrim thuhet lehjet e fundit para integrimit evropian. Ndërkohë, integrimi evropian ka qenë një nga pikat kryesore e cila është diskutuar në mbledhjen e socialistëve. Deputetët u njohën me curinë e procesit e integrimit nga zonja Majlinda Adhuka, e cila vuri në dukje domosdoshmërinë e thellimit të reformave, por edhe mundësinë e financimeve të projekteve nga Bashkimi Evropian. Mbledhja e grupit parlamentar socialist u drejtua nga kreu i grupit Niko Peleshi, i cili vuri theksin mbi sfidat e këtij sesioni parlamentar në këtë vit zgjedhor. Ashtu si edhe ministrat, deputetët morën orientimet e strategjisë së re të komunikimit. Ministri i Shtetit për marrëdhëniet me Parlamentin Tauland Balla u kërkoi deputetëve një komunikim më intensiv e më korrekt me qytetarin drejt për drejt, por edhe përmes rrjeteve sociale. Balla u ndal më tej tek vota e diasporës dhe rëndësia e saj.
Në mbledhjen e grupit parlamentar kanë informuar mbi ecurinë e komisioneve respektive Fatmir Xhapa dhe Erjon Braçe për komisionet antikorrupsion dhe AI dezinformimit. Kryeministri Edi Rama u është bashkuar socialistëve gjatë drekës dhe nuk qëndroi më gjatë se 50 minuta. Ai gjithashtu kërkoi angazhim maksimal dhe korrektësi në komunikimet me qytetarët. Kryeministri Rama ishte sot në një takim për sigurinë në shkolla, ndërkohë që viti shkollor sapo ka nisur. Nga shkolla nëntëvjeçare Kosova, kryeministri Edi Rama promovoi çuarjen përpara të paketës të sigurisë në shkolla, një nismë në vitin e dytë të zbatimit duke synuar konsolidimin e saj. Në këtë paket një rol parësor marrin oficerët e sigurisë si ndërlidhës ndërmjet shkollës dhe policisë së shtetit. Oficerët e sigurisë janë në vend të prindërve që vëzhgojnë nga larg fëmijët, që kujdesen për të kuptuar shqetësimet e tyre, që përpiqen të gjejnë problemet duke thjesht ndjekur ndër veprimet mes tyre, që u afrohen fëmijëve dhe i këshillojnë, që i ndihmojnë të marrë një vendim të drejtë në një moment kur ka një keqkuptim që mund të kthehet në një konflikt. Kryeministri Edi Rama foli edhe për atë që e quajti një presion të vazhdueshëm të një ndotje të madhe, pikërisht të mjedisit psikologjik, përfshi presionin e madh të ndotjes që sjell edhe mjedisi politik. Pastaj fillon batërdia e ndotjes të përgjithshme psikologjike të gjithë dynjas, duke thënë ja kshu bëjmë mësuesit nëpër shkolla, ja kjo ndodh nëpër klasa, ja ku i çoni ju fëmijët. Dhe të gjitha këto për të projektuar në sytë të publikut iden se ata që qeverisin janë në fakt asgjë tjetër vetëse në krye të një ushtrie me bandit, me hajdut, me dhunus, qofshin mësues, qofshin mjek, qofshin punonjës policie etj. Për të shmangur këtë presion, kryeministri Rama dha këtë sugjerim. Edhe mjedisi i shkollës, patjetër që dhe hapësira në cilën ju të gjithë ndërveproni rëndohet nga kjo situatë. Por, kësaj ne nuk kemi çfarë bëjmë aq më tepër në një kohë kur duhet të mbrojmë veten, duhet të mbrojmë fëmijët nga ato ekranet e smartphoneve dhe nga ekranet e kompjuterëve ku hyn lumi i pandalshëm, i lloj-lloj imazheve që normalisht nuk kanë punë në mjedisin e përbashkët, i lloj-lloj informacioneve të paverifikuara, i lloj-lloj lajmeve të rreme, i lloj-lloj shpifjeve dhe manipulimeve. Një grup prej 5 deputetësh nga opozita krijuan një pol të ri të së djathtës. Dashamir Shehi dhe Enkelejt Alibeaj dështuan të krijojnë numrin prej 7 deputetësh për krijimin e një grupi të ri parlamentar, por bashkë me kolegët Flutura Açka, Arbia Galliu dhe Selaudin Jakuplari lajmëruan krijimin e një poli të ri brenda së djathtës, duke shpresuar në thithjen e sa më shumë flukseve opozitare për projektin e tyre politik. Ne jemi një grupim politik, mund bëhemi grup parlamentar. Ne sot jemi 5 veta, si ne mund të mendojnë edhe 5 më tjera aty. Do të shikojmë gjatë rrugës. Ky është grupimi i parë, nukli i parë parlamentar, që mendon ndryshe nga pjesa tjetër opozitës për shumë gjëra. Megjithëse numrat nuk janë në anën e tyre, brenda sallës së kuvendit do të funksionojnë si grup i bashkuar. Por plani i tyre shkon për te i bashkëpunimit parlamentar duke njoftuar krijimin de facto, edhe të një koalicioni parazgjedhor, para se gara e pranverës të trokas. Ne që jemi këtu, edhe pa paraditës e sotme, na ka bashkuar diçka. Një qëndrim i qartë dhe i sakt pa e kuivok në mështetje drejtësisë. Raportet, jo thjesht opozitës shqiptare, por të Shqipërisë me partnerët strategjikë, i janë të domosdoshme. Dhe së treti, vota në përmjet sistemit zgjedhor, pra listave të hapura. Me gjithë se kishte paralajmëruar krijimin e një partije të re, Enkelejt Alibeaj ka vendosur të marrë dhe pa kohë para se të shpallë projektin e tij politik.
Universiteti Europian i Tiranës, në kujdesin e dekanës Fakultetit të Shkencave Humane, Edukimit dhe Arteve Liberale, organizuan një simpozium për sfidat e medias dhe transformimit digital. Partneritetet dhe ndërdisciplinariteti ishin kryefjalë e simpoziumit për transformime digjitale në media që u zhvillua në Universitetin Europian të Tiranës nën kujdesin e dekanes së Fakultetit të Shkencave Humane, Edukimit dhe Arteve Liberale, Belina Budini. Nën tematikën sfidat e medias dhe transformimi digjital, partnerat e rëndësishëm të UET-s, antar të bordit të tregut të punësimit, pedagog dhe student, unjohën me zhvillimet e fundit në disiplinat e lidhura me mediat, edukimin dhe artet, si dhe ndikimin e digitalizimit në profesionet e lidhura me këto fusha. Është në fakt një aktiviteti krijuar si perspektivë e projekteve tona të kërkimit, me qëllim promovimin e metodologjisë së re të mësimdhënies në këtë fakultet, që lidhet kryesisht me ndërtimin e një profili të ri studimi në media digjitale. Fjala kryesore kyç e këtij simpoziumi ishte partneriteti. Fal partneriteteve dhe njohjes së kërkesave nga tregu në fushën e komunikimit dhe të teknologjisë së informacionit, Departamenti i Komunikimit në UET ka ofruar për këtë vit akademik një profil studimi në gazetarinë të dhënave. Dekania Budini theksoi se ky program ofron një urinë ndërdisiplinare si profesionalizimi dyfisht në fushën e mediave dhe të teknologjisë së informacionit. Kudo në media sot ka nevojë për njerëz të aftë për të vizualizuar informacionin, për ta përpunuar informacionin, për t'i kuptuar të dhënat dhe për t'i vendosur ato në kontekst. Në mënyrë që profesionisti i ri në media të mos bëj thjesht gazetarin skematik, por të mundet të ta përcjellë informacionin edhe për media digitale në një formë e cila është e divulgueshme. Projektet e reja të fituara si programi i BE-s Jean Monnet Cher nga Dekania Budini do të shërbejnë për ta vënë universitetin në qendër të zhvillimeve dhe politikave për mediat. Ish kryeministri Sali Berisha dhe dhëndriti Jamar Bërmaltezi tentuan edhe njëherë të hiqej masa e arrestit shtëpiak, por gjykate apelit refuzoi sërish kërkesën e tyre. Gjykata antikorrupsion e apelit e refuzoi sërish insistimin e ish kryeministrit Sali Berisha dhe Jamar Bërmaltezit që kërkuan të hiqej masa e arrestit shtëpiak. I pranishëm në seancë ishte Maltezi, ndërsa Berisha përfaqësohej nga avokatët. Po mban në arrest në mënyrë të paligjshme dy të pafajshëm. Dhe i kemi, urdhoku kemi këtu, masat kanë qenë ose të paligjshme, ose të pavlefshme. Tjetër, jo, ja thash edhe këto, pa dyshim në gjykat, i thash, a kemi kodë të veçantë penal për Sali Berishën dhe Edi Ramën. Kërkesa e Berishës dhe dhëndritë të Jamar Bërmaltezi për ndryshimin e masave të sigurimit personal nuk mori shkas nga komunikimi i akuzave prej SPAK kryer pak ditë më parë, por lidhet me një vendimmarrje të datës 30 korrik të shpallur nga gjykata e shkallës së parë, e cila verifikoi punën e prokurorëve të posaçëm gjatë 2 muajve e po ashtu dha verdiktin duke lënë në fuqi arestin shtëpiak. Dhe tani që ju keni patur mundësi studioni dosjen, keni ju një koment mbi akuzat e prokurorisë në mënyrë të veçantë mbi korrupsionin ku thotë se biznesmeni Fatmir Bektashi ju ka dyshohet se ju ka korruptuar juve dhe ju për hedhim keni korruptuar vjerin tuaj ish kryeministin Sali Berisha? Atëherë, së dyti, në akuzën që ka marrë, thuhet që destinacionin e tokës e ka ndryruar Sali Berisha në nëndorë 2006. Siç ju tregova këtu, kemi pa kërkesë të palës pronare, është ndryruar nga Edi Rama. Atëherë, apo heton SPAK-u për ndryrimin e destinacionit, pra apo heton për çështjen? Jo, po heton individin. Pra s'po heton Edi Ramën, nuk po heton ndryrimin e destinacionit. Së treti, përsa i përket saj që thatë për Fatmir Bektashi, Fatmir Bektashi ka ndërtuar në gjithë Tiranën, e vazhdo në ndërtoj, ka me 10 komplekse, të toka vetë që ka korruptuar dhe pas ka korruptuar dhe pas ka pasru parate veta? Si dy personat akuzuar dhe të marrë të pandehur, ish kryeministri dhe dhëndriti pritet të provojnë sërish gjykatën për ndryshim të masës, por edhe për kundërshtim të veprimeve të prokurorisë të posaçme. Teksa SPAK pritet të mbyllë hetimet për Partizanin me 5 të akuzuar, edhe mbrojtja po bën llogaritë e saj. Keni llogaritur ju zotë Gjokutaj se kur përfundojnë afatet e le të themi para burgimit apo arrestit shtëpiak ndaj zotit Berisha? Shiko, kjo matematika kur mbarojnë, kjo nuk është sekret hetimor, por është diskrecion i mbrojtjes. Zoti Gjokutaj. Keni llogaritur këtë gjë? Pa tjetër, dhe sa ka ngelur? Patjetër.
Dhe sa kohë është, kur përfundon? Ja, ti e ke ndjekur, ti bëj llogaritë tua dhe pastaj i mbi vendosim edhe i shikojmë. Parashikoni ju që spak? Parashikon me llogaritë mia dhe atë që thot ligji përfundoi në 10 orë. A jam e sa? Dëgjoni la, do dini një gjë, afatet e paraburgimit me afatin e hetimit janë dy gjëra të ndryshme. Ish kryeministri t'ju komunikua akuza e korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë të mërkurën, ditën të cilën ai u paraqit në spak dhe akuzoi për hetime politike. Bankes Petroleum Albania mbush 20 vite nga riaktivizimi fushës naftë mbajtëse më të madhe në Europë, atë të Fatos Marinzës. Bankers Petroleum Albania shënon 20 vjetorin e saj, duke festuar dy dekada të riaktivizimit të fushës naftë mbajtëse Patos Marins, fusha më e madhe naftë mbajtëse në tokë në Europë. Që nga viti 2004, kur kompania mori në zotrim këtë fushë të vjetër, Bankers ka shënuar një rritje të ndjeshme, duke futur teknika moderne të nxjerrjes, duke rritur prodhimin deri në një kulm prej 20.000 fuqish në ditë. When we arrived, the infrastructure Patos Marinzo was in very bad shape. Ne u përqendruam në përmirësimin e efikasitetit dhe qëndrueshmërisë. Nisëm shpimet horizontale të avancuara, të cilat transformuan këtë aset dhe e bën atë kaq të rëndësishëm dhe të vlefshëm. Ne jo vetëm që rritëm prodhimin, por gjithashtu zgjatëm jetën e fushës naftë mbajtëse. Prodhimi i naftës arriti kulmin e tij me 20.000 fuqi në ditë, një nivel që nuk ishte regjistruar kurrë më parë në këtë fushë. Për të rritjes së prodhimit të naftës, Bankers ka pasur një ndikim të thellë në komunitetin lokal, duke investuar 4 miliard dollar në fushën e naftës, ka paguar 1 miliard dollar taksa dhe ka mbështetur projekte infrastrukturore, përfshirë shkolla dhe spitale, me 10 milion dollar të dedikuara për nisma komunitare. Kompania që tani është një nga punëdhënësit kryesor në Shqipëri, me 500 punonjës, ka prioritizuar gjithashtu kujdesin mjedisor duke investuar në ndërtimin e një impianti për trajtimin e mbetjeve të naftës për të minimizuar gjurmën e saj ekologjike. I'm very proud to say that a bank is Jam krenar të them se Bankers kanë transformuar ndjeshëm industrinë e naftës në Shqipëri, përdorimi shpimeve horizontale, pompave, PCP, injektimit me polimer edhe shpime termale, jo vetëm që kanë përmirësuar nxjerrjen e naftës, por gjithashtu ka demonstruar potencial të teknologjive të avancuara në rigjallërimin e fushave të vjetra të naftës. Këto inovacione kanë pozicionuar Bankers Petroleum si një lider në këtë fushë duke kontribuar në rritjen e prodhimit, efikasitetin operacional dhe rritjen ekonomike në sektorin e naftës në Shqipëri. Economic growth in Albania's oil sector. Bankers Petroleum Albania është drejt së ardhmes, synon të fokusohet tek inovacioni dhe qëndrueshmëria, me plane për të zgjeruar prodhimin përmes teknologjive të avancuara, si injektimi termal dhe trajtimi i baltës, të cilat do të transformojnë më tej Patos Marinzën si një projekt unik në industrinë e naftës në Shqipëri. Kandidati Republikan Donald Trump tha se nuk do të marrë pjesë më në një debat tjetër presidencial përballë demokratës Kamala Harris. Anketimet tregojnë për një gardh të ngushtë mes tyre. Ne do të lidhemi tani me gazetaren e Zërit Amerikës Clementina Cencolari për më shumë hollësi. Clementina, si u prit në kampin demokrat vendimi i zotit Trump për të mos patur një debat të dytë dhe çfarë tregojnë konkretisht anketimet mbi paraqitjen e dy kandidatëve? Po, Genta dhe Ilir, nën presidentja Kamala Harris reagoi vetëm pak pasi zoti Trump kishte përjashtuar një përballje të dytë duke deklaruar se të dy u detyrohen votuesve për një debat tjetër. Ish presidenti Trump tha se zonja Harris duhet përshëndrohet më shumë tek puna e saj si nën presidente dhe se ai e kishte fituar debatin e parë mes tyre zhvilluar gjatë kësaj të martë. Disa sondazhe treguan se votuesit mendonin se zonja Harris u paraqit më mirë. Sipas një anketimi të bërë nga agjencia e lajmeve Reuters dhe kompania e anketimeve Ipsos që publikua ditën e djeshme, ndër votuesit që thanë se patën dëgjuar të paktën diçka rreth debatit të së martës, zonja Harris mori 53% mbështetje, ndërsa 24% e tyre thanë se debatin e kishte fituar ish presidenti Trump. Megjithatë, matjet e mëparshme të opinionit publik kanë treguar se dy kandidatët kanë nivel mbështetjeje thuajse të njëjtë me njëri tjetrin, përfshirë edhe në shtete që pritet të jenë vendimtare për rezultatin e zgjedhjeve.
Kenta dhe Ilir, tradicionalisht mbahen tre debate presidenciale, debati së martës si pas të dhënave undosh nga më shumë se 67.1 milion shikues, dhe si pas analistëve një debat tjetër mund kishte patur ndikim veçanërisht tek votuesit e pavendosur, cilët mund kenë rol kyç në përsaktimin e fituesit. Treguesit fillestarë sinjalizojnë se asnjë nga kandidatët nuk arriti të fitojë një përqindje të konsiderueshme të këtyre votuesve pas debatit. Aktualisht, dy kandidatët e kanë përqendruar fushatën e tyre tek ato që njihen si shtetet e lëkundura, që mund të jenë vendimtare për rezultatin në mesin e përpjekjeve për të kthyer këto shtete në anën e tyre. Një ditë më parë, Republikani Trump ishte në Arizona, ndërsa sot ai vazhdon fushatën në Nevada, cili është një tjetër shtet kyç, po ashtu edhe në Kaliforni. Ndërsa Demokratja Harris ishte dje në Karolinën e Veriut dhe sot do të vizitojë Pensilvaninë, një shtet që fitua nga ish presidenti Trump në vitin 2016 dhe 2020. Dhe ne kemi mbritur këtu në fund të edicionit tonë të mbrëmjes në Top Channel. Bashkë do të jemi sërish në mesnatë për trejat e fundit, deri atëherë, ju rupafshim. Rupafshim.